أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Nawawiut rahimahullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Jemi në kapitullin që flet për kujdesin për sunetin dhe në hadithin e 16 me radh ku Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala thot: An Abi Abdullah An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu ma qal: Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul: La tusawwanna sufufakum aw la yukhalifunna Allah aw la yukhalifunna Allah bayna wujuhikum. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى إذا رأى أن قد عقلنا أنه، ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره فقال: عباد الله، لتسوون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Thot Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala në rafen sahabiu i ndëruar Ebu Abdullah Nu'man ibn Bashir radiallahu anhuma, i cili thot: kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: ose do t'i drejtoni radhët tuaja, do më thënë safet tuaja, ose Allahu do t'ua ndryshon fytyrat e juaja, ose Allahu do t'i përçan fytyrat e juaja. Muttafaqun alayh, transmeton Buhariu dhe Muslimi. Në transmetimin e Imam Muslimit qëndron: pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i radhët ke radhët, i radhët ke safet në namaz, ashtu sikurse i radhit shigjetat në vendin e vet. Do thot, kush ka qenë në ushtri e din, është një vend ku vendohen pushkat, edhe ato janë të drejta. Edhe ata përpara kanë pas, domethënë, vend ku i kanë vendosur shigjetat dhe shtizat, edhe kanë qenë drejtë. Do thot, ashtu i radhit ke safa, sikurse i radhit shigjetat në vendin e vet, derisa mendoj se e kuptuam këtë mësim. Dhe një ditë për ditëve doli me në falë namazin, kur e pa njonin se gjokë si kishtë dalë para safit. E tha: ose ropë të Allahut, ose do t'i drejtoni safet, për ndryshe Allahu do t'i përçan, do thot, fytyrat e juaja. Kuptimi është mendimet e juaja. Edhe kjo hadith vjen për të sqaru rëndësinë e madhe që ka në jetën e muslimanit kujdesi për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se shumë kushi prej nesh mundet me thonë punë madhe, 1 mm për para ose 1 mm mbrapa në saf, me rëndësi nuk umat më u falë. E ta shërri ju shumë me fëtiloni këtë punë, shumë hollë dhe shikoni. Në mendëse si povim gjami ju ta shërri ja për para e ja për mas. Mirë po, kur i shohim këto hadithe, me hadithin e kaluam, nëse ju kujtohet, hadithin e atij që hangri me dorën e majtë, edhe e meritoi mallkimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
Edhe tash ky hadith njëjtë, po tregon se mos respektimi i sunetit shkakton ndryshim të fytyrës. Edhe shkakton përçarje të mendimeve dhe zemrave. Këtë kjo po na e bën neve të qartë se kjo punë nuk është e vogël. Edhe na si musliman duhet me insistu vazhdimisht me qenë udhërrëfyes në jetën tonë sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jetën tonë, adhurimet tona, diturinë tonë, davetin tonë, aktivitetin tonë fetar, duhet ta dominon sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Përndryshe, nëse refuzojmë nga mendje madhësia, na vijnë këto mallkime. Nëse refuzojmë nga mosdia, bëjmë vepra të mëdha, po nuk na pranon te Allahu xhallahu. Si të qoftë, je gabim. Si të qoftë, je humbës. Andaj insisto maksimalisht që ta mësosh sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të udhëhiqesh në jetën tënde nga ai. Mos lejosh asnjëherë në jetën tënde që të dominon diçka tjetër. Dhe tash për shembull jemi në muajin e Rabiul Awwal dhe e ndëgjojmë, veç fillojmë me ndëgjuar, domethënë prej muslimanëve përgatitjet e tyre për me bo me vlut. Edhe kjo bota është debat, do më thonë, edhe pse në shumicin e një sasi e madhe dhe njerëzve kanë kuptu këtë punë. Por hala, kur vjen muj, rinjallet si te. Edhe me ndonë dikosh se, nëse ja këndon një me vlut, do më të poezi e kënduar për biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me te e ka kry obligimin që kanë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. As nuk falet rregullisht. As nuk izbaton sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në jetë. As që e njeh biografinë e tij. As që i dhimbet atë shumë kur për shembull na përkambët nderi figura e tij sallallahu alaihi wasallam. E këndej mendon se duke ia bën një mevlut e lau borxhin ndaj tij. Dhe se manifestoi dashurinë për tij. Për të. Edhe me këtë vepër fatkeqësisht them i ndodhi përgjegjësim shumë i keq i këtyre muslimanëve që se kanë kuptuar natyrën e fesë me ato që e bëjnë krishterët për atë që ata i thënë Zot tyre, biri i Zotit që na e thënë me pejgamberin Allahut Isa alayhi salatu wasalam. Ata e festojnë më të madhe ditëlindjen e pejgamberit të tyre. Edhe pse s'kan lidhje me fenë të në asgjë. Ama mendoj se me atë i mjafton për me tregu përkatësinë e tij. E të na musliman nuk është ashtu. Nëse ti nuk e fal namazin, që ka qenë porosia e fundit, amaneti i fundit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. As-salatu as-salat, namazin, namazin. Ti ndesh 100,000 me vlude bënë. Nuk të nimojnë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse ti nuk djek zemra, ti nuk dhen zemra, kur në përkambën deli dhe figura për nga meri sallallahu alaihi wasallam që për në ndodhë pak ma shpesh, tash, ti 100,000 me lullek në i badjave e ki. Nëse ti nuk ndërmer kur gjonë konkretisht për të manifestu dashurin tënde ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në zbatimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në promovimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe luftimin e të gjitha gjërave që vijnë ndesh me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti ndesh bon miliona me vluda, ato nuk bëjnë dobi. Dhe gjitha debatet pasaj që bën në internet dhe tentativet e disa figurave të vegë, të vogla, për të promovu me vludin, si vepër të arsyesh me fetarisht, nuk qëndrojnë. Se dali shpesh kësi momente, e nxjerr dikush një postim, në i tekst, apo në i ligjërat, në i hoxhës, edhe mendon se ashtu, mund të arsyetohet një gjë e tillë. Një vepër që 7 shekuj s'ka qenë e njohur të muslimantë. S'mund të bëhet me vlerë dhe me peshë. Le të flasin, kush të fletë. Le të bënë, çka të bënë. Nuk mund të legalizohet dhe legjitimohet një vepër që s'ka qenë legale dhe do të legjitime në kohën e Abubekrit, e Omerit, Uthmanit, Aliut radiallahu anhu ecmain,
e kohën e ulemave të tabiin, e kohën e imamve, imam Ebu Hanifës, rahimullahu ta'ala, imam Ahmedit, imam Shafiut, e imam Malikut, nuk ka qenë njohur për imamve të hadithit Bukhariut, Muslimit, Nesaiut, Ebu Davudit, Ibn Majes, Tirmidhiut, e s'ka qenë njohur pas të brez pas breze, 7 shekuj, dere sa vinë Fatimitët në Egjipt, në kohën e pushtimit të Egjiptit, shiitet, të më tonë sekt e shiitve, e në gjallin këtë edhe bëhet pas e përhapën, edhe sot muslimant mendojnë se aje duhet bëhet temë debati edhe bisede, edhe t'ja imponojnë muslimant dhe si një loj të respektit dhe kujdesit për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A kur ja qofë shiitet e ti s'ka lidhe me sunetin e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj të gjithë këtyre, u themi, drejtoni safet, ose Allahu u aprish fytyrat, drejtoni safet e kuptimit fes, drejtoni safet e respektimit fes, me në fejnë si duhet, me rënë, me Kur'an, me sunnet, me qëndrim të sahabeve, të imamve, jo për qefit edhe mendjes tonë, se për ndryshe Allahu u andryshon zemat edhe mendjet, u andryshon fytyrat e juaja. Edhe kjo për ndodhë, nuk kalon Allahu dhul gjelal me pas bereqet edhe me pas e përsi, e sukses e që ka thirë në bidat edhe e që ka jetu me bidat, asë njëherë ulemat e sunnetit imam të sunnetit shekuj me ratë që ka jetuar për para, Allahu i ka ngrit edhe ka mi ngrit deri këtë shekullin e 5 majt mërë në analizoni cilët emët e ulemave i dini cilët e në të ulemove i kini ndi, jo vetëm jo, për dhe umet i islam, hinë internet këtë dush, për këtë bëhet më abet, bëhet më abet, dhe të edhe muslimanët, edhe jo muslimanët, muslimanët me respekt dhe kujdes, jo muslimanët me frik, prej tyre, janë në piqendër të vëmendjes, të analizave, të studimeve, figurat e mëdha të imamve të sunetit. Sa ajo të bënë me pesh, ajo të bënë t'ju dhërëfyjës, ajo të bënë t'ju me ndikim, ajo të bënë t'ju që të bësht një revolucion. E, shekull në kalum, 14 hijretit, on shekull në 19 edhe 20, kur fillun të ndodhin ndryshimet e mëdha në botën islame, mas i rahi lafeti, edhe fillun musliman të zgjohën për sëri mas 3-14 viteve për rënjës e khilafetit, të gjithë analistat që kanë studiu atë periud të rizgjimit islam në më vitit 1950, 60, 70, të gjithë ato lëvizje ja atribojnë për amendo një njëri që ka jetu 7 shekuj për para Ibn Tejmijut, rahimullahu ta'ala, musliman dhe jo musliman. Do si ka mundësi një njëri 7 shekuj masit të vdese me bo ndikim me kriju një revolucion në levizje në islamë. Kush e ebë këtë fuqi, e ebë, ajo se sinceriteti në promovimin e fesë, nuk e promovon vetë vetën, e promovon Kur'anin dhe sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe duron, shikoni, dhe duron tortura, maltretime, ofendime, nënçmime, jo për veti, për duke mbrojt pastërtin e fes, burgoset, maltretohet, rihet, duke rujt pastërtin e fes. Kjo është për të analizu, e kupton njeri kër lodhet edhe duron shamin, kër a i fiton për veti, ama i sfiton kër gjo për veti, për e ka kuptu se kjo fej është e shenjt, dhe kufit e shenjtëris e lunë rolin e rojtarit, se len kërë kanë një afru, më ju afru, jo me himrejnë, me në përkom, me përlot, që jo, po i rinë, aty edhe nuk e lenë në ju afru, edhe normalisht e Allah ka me ngritë pastaj, normalisht e Allah ka me ngritë, andaj, kujdesi për sunnetin, duhet me qenë, busëll njëtën tonë, busoll njëtën tonë, vazhdimisht, pa marë parasysh, sa bidatet dalin, sa të shkojnë, fabrika e bidateve, fabrika e shejtanit që prodhon bidate, është vazhdimisht me produkte të reja. Sa i, edhe si është muna, një firmë e re, që s'ka kvalitet, për me i mashtru klienta, duhet me prodhu gjemë në zhiti shka të re.
Që ai me prodhu nisen standard, nëse s'është kvalitet, i del boja dhe mojtë, kështë dhe ta mërë ti. Po ti për me mullu, në mungesën e kvalitetit, prodhon të prodhim me të reja. Në ato që janë brende, për shemull, 100 vjetë fabrik, nisen e prodhon. Ama s'ka problema i me prodhim, pëse se kvalitet molli edhe vazhdojnë, njëtën prodhim e bon. Ama ai që është manipulant, edhe ai që është, dhe më thonë, s'ka kvalitet, bën produkte të reja, me forma të reja për mi mashtu klientën. Edhe shqetoni, fabriken e bidateve, vazhdimisht qëtë bidate. Ta ma më harodhët një qëtë tjetër. Këse? Se ta mashtroje klientelën. Se me prodhuvesh një bidat, i del boja, edhe më të se hanë atë forë. Dhe për këtë shkak, na duhet vazhdimisht me promovu sunetin dhe me të regu se sfarë rëndësia ka në jetë kapja për sunet, dhe qëfarë rëziku ka bidatin e jetën e muslimonit. Do më në dy aspektet, një nëse refuzon sunetin nga me një malësia, malkime të vazhdueshme, nëse e refuzon nga mosdia, refuzim të veprës. Letjetet e satjet e madha jo, ish zero është Allahu dhu gjela. Ama shumë vite ku bohë në këtë punë, shumë. Jam lodhë, ftoftë, nëzeftë në këmë bohë, kjebo, po, pa djavë. Nuk banë, punë nuk ka dobi të Allahu subhanahu ta'ala. La ju khalifun në Allahu bejnë e vëgjuhim. Allahu ka për tua, dhe dhe shpërfityru ftyrat e juaj, dhe dhe të vaprish ftyrat. Është kuptimi atë. Ose kanë thonë ulemat, Allahu ka me përqa mendimet. Edhe kjo pjesë hadithi, gjithashtu është një udhëzim shumë i rëndësishëm. Umeti islam, rinia islame, shpeshere, e ka ndetin e umeti islam, dhe që të përqa muslimat. Grupe, gjemate, parti. Edhe i riu me entuziasmin e ti, galin kryesore e ka, si ta bëj umetin bashkë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me këtë hadith po tregon një gjë, që është shumë e rëndësishme e kuptuar të gjithë. Të gjithë aktivistët islamik, nëse don ti me bashku umetin islam, mundesh me bashku vetëm në sunnet. Nëse mundosh ta bashkosh në parime tjera, jashtë Kur'anit dhe sunnetit, mund të mledhësh ti një grumbull të njerëzve, mund të jetë i madh, ama jo këtë umetin islam. Nuk mundesh. Pse se me këtë lidhen shumë argumente fetare, po ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna ummati la tashtemi ala dalale, se ummeti im nuk mund të bëhet bashkë në dalalet. Dhe pra çka ekziston përçarje në mesin e muslimanëve, se hala ka xhamate të shumta që nuk e kanë sunetin referencë të vetën për të krahasuar veprimet e veta filter të veprave të veta. Udhëfyjes të jetës e vetë. Ala nuk kanë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë mendimet e veta, mendimet e hoxhallarëve të vetë, kanë mendimet tradita. Që ala ki njerëz dhe më thonë që ato shekët e tarikateve, atë shumë i respektojnë, se që ka përcejet edhe a i respekt që mund t'ja japin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke pas në umet në islam ala kësi gjemate, që janë shumë dhe nga sunet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ekziston përçarje. Ekziston mendimet e ndryshme, divergjencat, kundërshtimet. Nëse dojmë na të ndihmojmë afrimin dhe bashkimin e umetit islam, ti si individ i thjesht të gjë, ti nis më fal, mos e moja dorë të madhe se s'mundesh me realizu, bënu ndjekës i sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sinqerisht dhe me dije duke ndjek ulemat e mëdhej. Jo edhe ti sepse edhe tu ka kesh përdorim. Jo edhe ti në emën të sunetit të pejgamberit të përçash xhamatin e muslimanëve. Për një qëndrim tonin personal apo të hoxhës tan personal. Ama sinqerisht me dashamirësinë më të madhe, me vizionin më të largët, me kuptimin e fesë sipas këshillave të ulemave të mëdhej, imamëve të kësaj kohe. Atëherë ajo ka me ndiku në afrimin e muslimanve drejt parimeve bazë. E pastaj debatet kanë me qenë në marginat e parimeve. A ti nuk dëmton originën, nuk dëmton parimin e bazën, s'ka problem. A ti ka hapësirë për debate. Normalisht se ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse është i shkurt, po na jep domethënë mësimet e shumta,
Për e tyre, shkurtimisht mira, insistimin në radhitjen e safave, ndërtimin e safave. Ande hoxha nuk duhet lodhët para namazit, jo veç në një rutinore, mekanike, ta thot, po të kthehet ka gjematit, shef gjematin, safin e parë, dytin, a është drejt. Nëse është, dhe më thot, ishka përdedhu, se kanë herë gjemati, një saf që i nëzë 20 veta, 15 veta një saf. Gjanë kanë qef me konë. Safin namaz duhet me supe për supe, mu radhit, e regulon safin, e mush bëshlëkun, e drejton, pas të safin e dytë. Ta është në kanë bolet me këto qilimat me vijave. Po është puna, a që pësot me vija, kur dhe puna në një gjami që s'ka vija, zi me po saf, ma zëne. Do shme dit njërë si bot safi. Edhe, mësme pas problem të edhe, a ka vija, a s'ka vija. Po imami para namazit, dhe nuk këthi ka gjemati, gjemati dhe të një safet, mbush një safet. Edhe kjo të bot tërbije të gjemati, ta dije gjemati se a i hoqë e ka gale. Dhe më për atë gjemati që a i namazit ti tjetë, sa më i plotë, sa më i mirë. Gjithashtu për mësimeve dhe porosive, është se i lejohet imamit me fol mes i kametit edhe namazit. Me dhe në porosit në këshirë, sikur se për rregullimin e safave, ose me thonë falë mes namazit, si me konë namazit i fundit, namazit i lëmë të mirës. E kështu më rëtë, qila që i ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në të raste. Gjithashtu, këa ditë rëkon, kërsnimin e madhë, dhe ati që ku nështonë, sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo, në të regon se radhitje e safave që në ka vazhjim. Se mësë me paskon punë e madhe, së kështë ardhë e kërstimi ma. Po pëse ka ardhë e kërstimi ma, të regon se radhitje e safave është pej vazhjipeve. Dhe muslimani të më thonë, nëse e lenë pasdore me qëllim, banë gjuna. Andaj nuk është hajgarë kjo punë e safit. është pjesë e adhurimit, ibadetit, se vapit dhe gjunajt. Se vapit nëse e banë, dhe gjunajt nëse Elen. Gjithashtu, gjemati duhet të respekton porosin e imamit. Dhe mund, kur të fol imami para te, mës duke si kurse me qenë radionit të fol. Pa në rënsi për ti. Kur gërëzin gjami, edhe imami të drejtoj e safin, të këshira e këtë të usafi. Këse e safi që ka është, të usafi. Në të jesh pjesë aktive e regulimit. Jo, imam i folej, menë si ka ati parë hiqë. Andaj, dë botë obligim të ju me zbatu urdhin e imamit, kërë thotë radhitni, drejtoni dhe plëtsoni safët, tëse plëtsimi i safët është prej plëtsimit të namazin. Gjithashtu prej porosive të mëdha, të rëndësishme parimore, metodologike, është që, dhe kjo është e vërtet e konfirmume në shumë argumente fetare, se në veprimet e jashtme ndikojnë në brendësinë e njerëzit. Ashtu si kurse, ndryshimi i brendësisë e njerëzit ndikon në anën e jashtme. Për shembull, zemra që ka iman, ka takuallëk, ka frikë ndaj Zotit, ka respekt ndaj Zotit, ai shihet në veprën, në gjymtyrën, në ibadetet. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për sahabiun që është falë shpejt namaz. Ka thonë, lëkhasha e kalbu ha, dhe lëkhasha e gjivarihu. Po ta kishtë e zemrën që ka frikë Allahot, do të kishin edhe trupi ti të shifke se ka frikë Allahot. Ma jo, falë namazin, fa, hajtë. Rafa, thuti që i fabrikë është, të qitë malave. Dhe më nëse zemrën e ka në regull, edhe veprimet i ka në regull. Po edhe kundër ta, nëse ka veprimet jashtë me të mira, atë ndikojnë në brecinit. Po shumë këtëra safi. Safi nuk është punë e zemrës, është punë e trupit. A më shkallat për nga meri së Allah, varsim, ose kini me i dretu safet, ose Allah ka me ja përqa zemrë. Dhe më thonë, për ndikon e në zemrë. Për ndikon. Edhe kjo, konkretisht, për shumë, sa e nga ka ndohë, në gjami, kishku ti, i ri, entuziast, e kemësu fejnë, sunetin, edhe kishku në gjami, të shkejt vullnet, energji, edhe ki një saf, edhe ki desht me ngushtu safin, me mush mirë, me ras, edhe mi ju afru u tjetë dhe më thonë me, edhe ajtë ka këshi shtemë, u ka idhnu. U ka idhnu me ty. Pse u idhnu aji me ty? Pse ku nështëj? Hadithin. Sa aji se radhiti safin. Edhe u përqa zemra ti me ty, ti s'ki faj, ga fajt, aji. Se ti përdo me bo saf,
Pra asha këti kur nuk ndodhë për shemë njëri i cili shkon me mushtafin mirë, me ngushtu rafë, nuk i dhënohet ma atë që e ofendon. Pse ai donë me zbatu hadithin. Ama ai që ofendon, i dhënohet se ai ka kundërshtu hadithin. Këtë këna po shumë herë. Nuk lip argument për me, se kemi përjetur në vetë. Konkretisht, a i s'ka desh me qumve një hadith, e ka përshar zemrën me vlaun e ti musliman. A dytë ka nërë në gjami, si janë kish, as pazar nuk janë, në gjami. Në më dhëmë, si ti ke janë në gjami për kajrë, ku marrë dhe une për kajrë, si e mendojnë ti për vetën të mirën, që ashtu mendojnë dhe për mund të mirën. E tash une kur thamë ti mushim safët, ti ngushtojmë, në më dhëmë, ti ngushtojmë që të ketë tamam njerës të futën të, e ti më këshirë mu me nënshmim ose ma thunë një fjarë, do në ti po shivet konkretisht se rezultat i hadithit për nga mejdi sallallahu aleyhi wasallam. Andaj, ndikimi, thamë, gjithëshmëria mes mërëndësis edhe anës e jashme në jetin e muslimonit është shumë ngusht e lyft. Edhe se cila ndikon të tjetra. Nëse ki mrena kajr, del kajr jasht. Nëse bën kajr jasht, në më thonë, ajo ndikon edhe mrena. Përveç të munafiku, ati normalisht e mund me pas jasht në mirë, ama jo zikon se nuk e ka sinqerisht. Na po flasim për atë që e ka sinqerisht veprimin e jashtëm, pa tjetër që ajo ka me ndiku me azmut zemën edhe me regullu, dhe më thonë, jetën. Argumentet fetare ka të shumë të dhe më thonë, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mundu që mëst të eliminon edhe elementet e jashtme fizike që shkaktojnë përçarje në mesin e muslimanëve. Gjithashtu premtimi dhe porositë është se radhitja e safeve është me veprimeve që ja dështon planet shejtanit edhe e mbraps shejtanin në luftin e ti kundër njeriut. Andaj dikush thotë, po kjo punë e vogël. Për që këtu njësët? Për të voglës. Nësë po unë jam i botë voglat, e fatë këtësish, porim të folë për të mdojat. E mbete pa e bo asë voglën, asë të madhën. Kjo, në më thonë, vazhdimisht po përsëritet në brezët e rritë u të zumëve. Së po kemi fuqi, energji, vullnet mi botë voglat, a mbetemi vitet të tëra të folë për të mdojat. As voglat i bom, as të mdojat i mërim. Edhe me të mvesh më abet të ku. Andaj, bëna, e vogël, po, ajo të ndimon ty me luftu shejtanin edhe ti vazhdimisht bosh ma i fort edhe ma i fort. Gjithashtu premësime edhe porosive që dalin nga kjo hadith, është se radhitje e safave në gjami, është përgaditje psikike, imanore e muslimanit për me dit me radhitë safat në luft. Po, ta dini vlozi, në argumentit e shumë të afetare, po dhe nga përvoja jetës. A njëri që din me hinë saf, a njëri që din me e kuptu regullimin në saf, drejtimin edhe mbushin e safit. A njëri që din me menaxhu me krizat, kur përshemë dikujt i pengon, se ti mundosh me mush bashkëllëkun. Ma në men, ti që din me menaxhue revoltën e ati gjematliut që u i dhnub se ti mundove të ambushish për shlokun. Ti që ti me menaxhu. Ti edhe në luft që është shumë rëndësi bashkimi i fjales, uniteti. Ti edhe ati kër shkësh, ki me dit me kuptu për shemëll mendimin ndryshet të tjetrit për teje. Edhe s'ki me qenë element i përçarje së gjematit musliman, ma kjo përçarja shumë rezikshme, a ishte rezikshme edhe në paq, ama luft edhe ma shumë rezikshme, ti që ke dit me menagju që ato kriza në gjami në saf, ki me dit me menagju edhe krizat nesë në safin e luftës. Ama të tamajni men, qaj që vazhdimisht bën problem të radhit safet, bën problem, kryon problem, a i ku të shkoj e ka me bo problem. Se së shmësu a i me u adaptu me shumis, me kalabullëk. Vazhdimisht do me dominuaj dikon, dy vetën, tre vetën, pesë. A e ku të shkoje, ka me këshirë me bu grupë dvetin. Edhe a e s'ka me pas bereqet në punë në ti, edhe njëtën në ti. Gjithashtu prej mësime dhe porosive, që e thamë fillim për përfundojme me të se, nuk duhet me shiku punë dvoglat më dhoja. A besë kjo gabimi voglë.
А пък е сунета, що е вогъл. Се чето двогля, че обще сунете, а по джуноха, не се мблидън, да бъдам шпрей и ете, шпътой, а се шкатрой. Се, кто ни зад куптими и фейс, се те, до сендит, а йо ветура, кери, автомобили, пробуват пре шум пьезве. Edhe dikon një shtraf shumë i vogël. Ndoshta një mbrojtës i shtrafit, se edhe shtraf gjermanisht për shajbë në qithënëve. A e vogël, ndoshta të të mendoj se s'ka pesh ajo. Po që e bëhet se bëpë që për një ka shumë shkurt dëmtojt këtë kërë. Zhdo element që është vëndu në atë kërë karënësineve, nuk është në rrasisht e. Një inxinjer special, ka sos fakultet, edhe ka kryu përvoj, edhe ka mendu e një kod gjatë, po e ka mnu atë shraf aty. E të na keni po, të na shqiptarët, kërë e demontojmë nëj aparat që ka do kofë, pre në tani te për shrafa. Në tani më të menqëm se mjeshtri. A i thëmë që të shkak të janë te për, s'ka nevoj për të. Edhe normalisht e nuk funksionën pasaj 100% si kur se ka funksionën për para. Qështu edhe në fej, gjithë se në ka vendin e vetë, edhe ka lënsin e vetë. Allahu dhu gjelal, kryusit gjithësit qëllit dhe tokës, kër i ka zbrit të regula, nuk i ka zbrit për kotë. Të gjitha e ka në rolin e vetë, edhe ka në nësin e vetë. Edhe të gjitha duhet i respektojmë, edhe të punojmë si pas asaj që në udhëzon në momentin, përka për nëjshë, në dëmtojë, dhe më thonë, jetë. Lusim Allah, në e bditë të bishme dhe vepra të mirat, në e fësin që dhe në fjarë dhe vepra. Ashtu si kur se kalojmë qafët e kanëshme me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasallam në dunjë, Allahu na mësof që të jemi bashkë me Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe në afiat. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. يا واهب الفضل جازلا لطائعين و